Propozim ndryshimi ligjit për qeveri, i cili parashikon shfuqizimin e modelit të qeveris teknike, tashmë është përkthyrë dhe është përndarte deputetet. Deputetet do të kenë mundësi të shojnë se cilat janë synimet konkrete të vëmëro dhe pëmënes për mes kësaj nisme. Kreu i kuventit Ala Gjaferi konfirmoj se ligjit do të jetë në renditër në seancën e artëshme. Nga i moment kur të lëshojt propozimit e deputetet, si pas regulores, fillojnë procedurat parlamentare. Mendoj se gjatë seancës a artëshme do të jetë sigurisht, deklarojt Alaj Gjaferi, kretar i kuvendit. Lesë dëmoja dhe bëdojia janë prosh fuqizimit të qeverisë teknike, por këmgullin që ndryshimet të bëhen me konsensus. Si do të arrijet konsensusi nuk është akoma i qartë, Partit politike nuk konfirmojnë nëse koordinatorët e grupeve parlamentare do të pranojnë të firmojnë nismën e opozitës për të dëshmuar se ka konsensus ose konsensusi do të arjet për mes takimit të liderve. Deri tani, as nga lësëdëmoja dhe as nga vëmëro do pëmëneja, nuk të regoj nëse në argjinder në liderve të tyre për ndonjë të ardhme të afert, është ndonjë të akimi mundëshëm. Kreu i lësëdëmës Dimitar Kovacevski, që para se të bëj kreu e minister, kishtë të paralajmëruar të akime kreu në vëmëro do pëmënejes Hristja Miskoski, por këj fundit e kishtë të kushtëzuar atë me temën e zgjedjeve të shpeta parlamentare.